kurona mora përgjigjen e Sokolit, që Sokoli nuk i funksionon aparati, unë mendova që këtë lek që shqiptarët kontribuan për Sokolin, unë mendova pse këtë lek mos të shkojnë për një fëmijë të vogël. Për një fëmijë, u nisën për një fëmijë, të mbyllet për një fëmijë. Që implanti koklear nuk i funksionoi Sokolit, të pak në të funksionoi të një fëmijë tjetër. Në rast i Flavjës më ka prekur shumë. Ti është masë. Ashtë salat kam dërë për Sokolin, ashtë kam dërë dhe të mbrëm. Kur unë e ledzova mesajin e saj, për rastin e Flavjës. Dëshira ime ishte që ato parat e Sokolit të shkojnë për Flavjën e vogën, me gjithë zemër, me gjithë shpirë. Që Flavja ti dëgjoj gjitha gëzimet familjare që ka. Flavja ti dëgjoj për një dhe vetë kur ti thrasin. Që Flavja të gëzoj shumë e lumë të në jetë. Do Zoti ndihmoj ti shalo për një. Në të dy fëmijët jo vetë që më vajzën për dhe me djali. Zoti ndihmoj ti shalo, Zoti. I dalë sa më mira e fëmi. Dhe të gëzoj shdo dita, ditës me zërin e Flavjës e vogël. Kur e jetë filloj të flasën. Operacionit i kaloj shumë, shumë më mirë. Këte i uroj për indet atyre. Flavja vogël ishte si kuku. Të bëhen të fort. Ti kaloj ato emocione. Me zemë shumë të fort. Për atë që kanë prit. E kanë prit për këtë ditë për 5 vite me radhë. A shumë si që prita unë. Inshallah dhe atyre i ndimon Zotin, e delë me sukses.